Bo, are mrec, po lige njeri me kalu sot e frate. I myte Po ti, ma gjithë. s'kalove para jave. E la, isha unë para jave, po ha, ma që të bajmë nes na eci ja ne e frate. Na mytën në ne, polici ma. Por e zemra na pashaportën shife. Rritje keti këtë që rri orë, 2 orë, të shef qa kam ba unë të pashaporta. Ka të një gjana aty e mret, po qa ti bash tani? Unë po të them, shife mirë atë, se s'ka një gjatë madhe. Po deshe ti më kalon mut, me lem fratën tatë. Unë u bana për të nezi spinel tani. Are, Qa është kjo? A me e pe atë ti e la? E ja e i ekspuls i vogël, e po. Qa ti baj lalja, bo, ane në Spanjë. Shoku e ka emrin Ekspuls kjo. Po e di e frate sa e thash, qa përsërit maj Nuk më. kaloj dot. Po hare ma si bën koti, o frate, më mbaj mu kote burr, se unë isha me atë lalin, e ke parasysh atë mretin, ikëm në fush mret, ai më tha mu hajde ikim në Spanjë. Mirë i thash unë ikim në Spanjë, e në mori mra mua në telefon, tha kam hangër mish me Kaloj dot, lang. vëlla. Po flet shumë. Ç'e the? Shikoje si mund ta rregullosh këtë punë. Are dhe mret ma. Flasim. Mirë, mirë, ngjo lalin. Lali t'jap e në lek, po do t'jap e në i gja. Qa është ajo? Shife kët, ku ka si kjo, e, kjo a mreti mretave, kjo a bugaçe Elbasani e frate. Ta ashti kët, kjo të Qa bëhet është kjo? shnet. Shife jerë, shife qa Miku, ajo. unë thash në i lek, jo buk me ongër. Po haje Qa është kjo, jerë, e buk pa me buk? provoje, bur. Provoje o mret, Ta pastaj provoj unë flasim, ma bugaçja Bertit. E ka marrë të Berti, provoje. A mre. E, koqe bituk. Kjo e pra bugaça. Fratën tat nuk kalondi? Are. Kopuk. Bre pasaport. Na, pra merre. A, shif ke Nuk dua mirë si me, lek, a? As i lek nuk du. A, s'do lek. A, bugaçe. Ik, rruga marr, edhe sa herë që të kalosh tu na sill në i buk Ike me buk. frate. Ike Hajde, trujt shnet, zotin. shnet. Të keqen e zemrës, ta haj zemrën, ike shpirti. Ajde, ciao, ika lali. Ka lezet e burr, njerëz me kulturë. Ka ca probleme jashtë, po ja di me u sjell. A do i çik? Më me provoje se është blind. Tjetri.